Në Dvoran të Korçës vjon tradita me organizimin e festës së Mollës, që në qendër ka promovimin e prodhimit të fermerëve lokal, të njohur për kultivimin e disa varieteteve si gold, Starkinge, Fuxhi e tjerë. Shumë mirë, bile, për ta festuar, nuk donim që ta linim të mos e festonim, e shtym edhe datën dhe e lam sot në kohën e mirë. Hajde ditë kur do foto. Krahas organizimit të panaireve, fermerët kërkojnë edhe ndihmë konkrete për të bërë të mundur zgjerimin e tregut në mënyrë që prodhimi të mos përfundojë në kanale. Korça prodhon rreth 120 mijë tonë mollë. Shqipëria nuk i duhem shumë se një 50-60 mijë tonë për të plotësuar nevojat. 50-60 mijë tonë. Gjenë në stok. Çfarë bëni me? Po si ku jashtë të eksportohet? I dhe në kanal, qarë, shkurt. Rajoni Korçës e sidomos Drenova, ku kjo fest organizohet prej shumë vitesh, janë një nga furnizuesit kryesor të tregut me këtë produkt. Ka prej fermerëve që edhe eksportojnë, por problematika e pas gjithur plotësisht mbeten subvencionet.